Këtë të hënë bëri në Shqipëri sa si atjetër e vaksinave prej 8.190 dozash të kompanis Pfizer dhe BioNTech për të vijuar procesin e vaksinimit të grupeve të riskuara. Kanë mbritur mbi 8.000 doza deri më sot dhe pritet lëvrimi i 8.190 dozave të tjera sot e kështu duke vijuar me kalendarin e ardhjes së vaksinave. Nga foltorja e kuvendit, ministrja Manastirliu lisoi kategoritë e vaksinuara deri më tani në stadiumin Air Albania, spitalet rajonale si dhe në shtëpitë të moshuarve. Sot ne kemi mbi 4.600 mjekësh, infermierësh e stafer spitale më të mbrojtur për shkak të vaksinimit. Sot kemi mbi 410 të moshuarish në azile, të moshuarish mbi 80 vjeçar dhe kujdestarësh më të mbrojtura për shkak të fillimit të vaksinimit. Fushata e vaksinimit do të vazhdojë ndërsa në muajt në vijim priten të vinë sasi të tjera vaksinash të Pfizer, ndërsa autoritetet vendase janë në negociata me AstraZeneca për një tjetër sasi dozash.